Shqipëria doli pas 3 vitesh nga monitorimi i shtuar i Task Force-s Financiare Globale pasi është vlerësuar si ka bërë progres në luftën kundër pastrimit të parave. Në deklaratë FATF thotë se Shqipëria ka forcuar reagimet në luftës kundër pastrimit parave dhe luftën ndaj terrorizmit, po ashtu sipas Task Force-s Financiare. Vendi ka bërë përparime dhe në krijimin e mekanizmave efektive për zbulimin dhe parandalimin e infiltrimit kriminal në ekonomi, duke përfshirë forcimin e kompetencave të autoriteteve kompetente për të marrë veprimet e nevojshme, po ashtu ka plotësuar rekomandimin për sigurimin e informacionit të saktë dhe të përditësuar të përfituesve të pronësisë. Ndikim të madh në daljen e Shqipërisë nga lista gri e pastrimit parave ka dhënë dhe reforma në drejtësi. Në deklaratë thuhet se ka pasur rritje të numrit të ndjekjeve penale dhe sofistikim në ndjekjen e tyre, si dhe janë bërë konfiskime në kuadër të luftës kundër pastrimit parave, veçanërisht në rastet që përfshin vepra penale, të huajës o pastrim parave të palës së tretë.